thonë mua, logaristi koston e studentit e drejshit të anasin, a këta që thonë logaristi koston e studentit, nuk e di sa është koston e studentit me qëra lapir. Sa është? Ja fusin kotë. Po, opozita, opozita thot 400, kyd, është 4.800 euro. Në vit? Po, në vit. Okay. Të sigurosh i student sot. Mm -hmm. Dekord? Dhe me për logaritit të reja, të vjetra kjo, jo të reja, se të reja s'kam studime, s'kam që a bëjt. Kur mërë shame qepë në këtë pun, po Po këta ja fusin kot me shqipra. Me gjithë të tjetër gjithë mm -hmm. Tani, vim të pjesa që ti thua do t'a amash diplom pas 50 e që dipse se bëndot një, sepse ti e institucion shtetëror dhe të paguesh nga taksat për këtë punë dhe ke detrysh me tja për shërbimin, është dhe dhe për shtetuse. Nuk është se po bëndi qka që po t'a kërkojnë me, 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 me detyrim. Jo, dhe ke detyrim ti, mo ti, nuk t'a kërkojnë i ty. E para, e dyta, uh, ti nuk mund të justifiko shfar pa aftësin tënde për të ngrit një sistem meritokratik, për të ngrit një shkoll që është shkoll, Dhe tani e nje, po flasnim për shkë, për universitetin e mjekësisë. Elitën. Tash elitën avashi çik vllase, okay. Se është fjalë e madhe elita se këtu janë bërë të gjithë elit, elitar, janë bërë të gjithë ekonomistë, janë bërë të gjithë pedagogë, janë bërë të gjithë politikejë, aman, aman. Elita avashi çik. Okej. Okay. Këta studentë të tanë që mbarojnë te mjekësia, duhet të dishti që këta zotëri e zojat nuk din të bëjnë as praktik, nuk din të ngulin as një shiring. Kjo jo për fajt të tyre. Nuk thash fajt tyre, Me, okay, nuk nuk tham, thash, Un thash, për për po them si dalin këta në treg. Nuk më intereson, më unë nuk kam asë një filtrë, asë limit të flasë me frikë në publikë.